E para për korrupsionin vetë brenda sistemit drejtësisë dhe e dyta për mos funksionimin e sistemit drejtësisë për ndëshkueshmërinë e zyrtarëve të lartë në të përfshirë në korrupsion. Kjo është shkruar qartë dhe është një thirrje e drejtë për drejtë për Shqipërinë që të ndërmarrë një orë më përpara reformën në sistemin e drejtësisë, një gjë që po kërkohet tashmë nga të gjithë partnerët tanë. Unë jam shumë i gëzuar që në fakt raporti shpreh në mënyrë drejtë për drejtë me nota pozitive, pikërisht përpjekjet që qeveria, po dhe rezultatet, dhe ashtu shkruhet në raport, përpjekjet dhe rezultatet që qeveria shqiptare ka bërë në fushën e korrupsionit. Është pak akoma, kemi shumë për të bërë, por kryefjala është reforma në drejtësi, kryefjala është sistemi i drejtësisë. Siç po e shohim, gjithmonë më tepër Shqipëria po pengohet dhe sa më shumë zgjasi mosbërja apo kjo situatë ku për shkaqe teknike dhe lojrash politike po frenojmë një nga reformat më të rëndësishme që i duhet Shqipërisë, aq më vështirë do jetë që ne të fillojmë dhe të marrim rezultatet e pritshme, të pritshme dhe nga shoqëria shqiptare, por dhe nga institucionet ndërkombëtare.